Mirë mbrëma miqtë e alarmit, sërish bashk, nuk ka se si të ndodhë ndryshe, nga e hëna në të shtunë, jemi në çdo shtëpi ku kuptohet dhe flitet Shqip, edhe kundo njerë ju ka rënë edhe halli, ju ka zënë problemi, Dajana, Armiri, dhe stafi që nuk shef botrorin, po punon dhe i del skalpi, nga e hëna në të shtunë. Botror për të parë. Si botror për të parë. E këta, ekipet e mira i ikën. Miq të alarmit, dhe armiq. Do e filloj me bugoje. Apo jo? Prap me bugoje. Po me qa ta filloj? Êshtë bërë tamam një emision ku flitet në 3 ditë 4 për bugoje, Armir. Mua më ka ardhë në majtë hundës më halet e njerëzve. Po, kam halet e mija. Më ka hum shamia. Kështu që asë nuk më intereso fare më. Dhe më mirë do bëjet ma sqaroje si është muhabeti, tani, se ndoshta dhe mund më kapi seta. Do flasim për buk goje, nëse do t'i një emision tjetër më flasim dhe për buk peshku. Po këtu do flasim për buk goje. E të mefshme. Mi që po më thoje për emocionet e botërorit, të skuadrëve të më dha, dhe atyre pak më të vokla. Për emocionet e futbolit, të këti popullit futbol dashës, të më thënë, nëse në Amerikë, kur dëgjojmë futbol, din atë gjën që vrapohet kot me, top, me i top kështu, tek ne futbol është e klasiku. Po. Anglezi, britaniku, tifoz ne jemi me skuadrat, këto të mdaj që luajnë futbol, e këshu me rafë. Ore, pa buk rrim edhe me tjetërën do zihemi për të mbrojtur idealet tona dhe rrim. Futbolistike, a? Futbolistike gjithmonë. Mirë. Se të kishim i qëllim më të mirë njetë, dhe do kishim e cë pak para. Po, qështë e emocioneve, më the thash. Pa. Shqipëria ka patur disa ekipe të mëdha me emër dikur. Një nga ato, edhe ish 17 nëndori, që ishte ish Tirana, dhe nga ish Tirana o bë prap Tirana. O Tiron, o Tiron, ti për ne je kampion, o Tiron, o Tiron, se për ne je zemra, jonë më falu, po jam e Tironës dhe onë. Shumë mirë, po ca që punojnë këtë Tirana, janë të ngërth për bukë. Sepse kanë muaj, muaj, pa marë bukën e gojës. Dhe këta janë ata të shkretët, jo futbolistët, jo! Pësë, sa isha tukaj dhe më falzu, unë vdes ku ta gjeja, ti isha groja një futbolisti. Po! Edhe pëse futbolistët nuk është dhe më pëlqenë shumë, po për rrugën edhe për parat, që ata dhe më pëlqenë shumë gjepit një futbolisti, dhe isha knajshur shumë. Dajana Kaka. Dajana Kaka. Pësë, si gru futbolist. Dajana Pike. Po mirë. Pikachu. Okej. Pse ma thua kaka tjërë? Po se aty më ka ngellora, më kej? Të dashur në gjë ty. Po së duhet jem i dashur i në i futboliste je. Nga ta di unë. Po, më po shpre. Po nga ta di. Ke në zemër dhe në mëndje ti. Mos ju ullë sytë shumë kur fletë për zemër në tima. Edhe, qarë merë me këtë pjesën poshtë? Pra, jo pjaca që luam, o pjesa poshtë. Të tipit? Ka në muaj, që po përnojnë administratë, që po alarm. Dhe qëfar ka ndodhur ndërko? Qëfar ka ndodhur Armir, se du të me i bëpë pytjet leta? Vetëm pak minuta para se ty në dita e djeshme, është miratuar privatizimi i klubit Tirana. Një shpresë madhe për këta njerëz, të cilët ky privatizim i gjenë përveç me shpresën dhe me xhepat bosh, masi gjë tjetër. Ndjekim ankesën. Kam prej vitit 92 që punoj në këtë stadion. Cili është profesioni juaj në këtë stadion? Unë jam roje. Kemi nga shtatori vitit kaluar që ne kemi probleme me pagat. Shtatori në fund të marsit, ose në shkurtit, në fillimi marsit, në rekujduan vitin e kaluar. Për këtë vit s'kemi marrë, në ka dhe një gjusëm rogë. Sa muaj keni pa marrë rogën? Afërsisht, 5 muaj gjusë. Qëfar ju thomë, se nuk ja u japin rogën? Bajnë me shpresë ose më shumë po në gjenjej. Jeni ankuar të këpërgjeci që ju kene të kë shefi klubit? Ne jemi ankuar, po ata duhet në takojnë ne në serojnë, jo të vemi ne. Ne për herë vetëm kërkesa kemi, kërkesa për rogën, se s'kemi kërkesa në... Qëfar ju thonë, cilë është përgjigja, pse ju nuk i merë një këto roga? Tjetër është që këta thonë, jo bugjeti, jo dëmiratot, jo këshit bashkjak, nuk e di se që lidhe ka bugjeti me fonde pagat, unë se kuptoj. Vajta ka që vite fondi pagave është i paprekshëm. Ne jemi krye familjarë gjithë. Nga ne presim fëmijit, kemi uje drita një 5 muaj pa paguar që pritet në vinë në i presin.
e plus gjithë të tjera që ne mos themi pa buk fare. Ndërkohë që ju nuk keni marrë rrogën, punën e keni vazhduar normalisht të tetorash. Patjetër, patjetër, më shumë se tetor. Ne un mbaj mend një herë mbi 5-6 vjet që nuk njoh ç'është leja e zakonshme. As na japin lekë, as na shohin. As orë as orari nuk marrin. Që punojmë më tepër. As ditë festas nuk gëzojmë ndonjëherë. Nuk gëzojmë shumë drejta. Po hajde de kur ne s'po na japin ato që na takon. Na takon gjitha gjërat, po s'po na japin këto rrogën paktën. Kam që nga vite 1975 që punoj e klubet Tiranës, kemi 5 muaj pa rroga, nuk e di të shim, por me drejtusit ato nga e ndur lartë, kur ta miratoj bashkia. Bashkia, unë e di që ka miratu një budget, ka thonë bitë 800.000 euro, se ku nga shumë legët nuk e di. Ta ju vjeni të varu nga bashkia Tiranës? Bashkia. Që ju kanë thënë? Kështu na kanë thënë, nga bashkia. Në tërmarjet që ka bashkia, a i ka paguar punojnësit e vetë të gjelbrimit? Punojnësit e bashkisë, katër ndërmarjet e bashkisë, i kanë marrë legët. Është informacioni sigurt? I sigurt. Problemi është tu, se thonë të jemi SHA, shoqëra aksionere, dhe vetëm kjo mund tjetë, a kupto? Po mirë, në qëpëse jeni SHA, atër është letimin e rogan nga SHA-ja, dhe pse duhet të jetë kjo penges nga bashkia Tiranës? Na ka bashkia ne. Ju ka? Na ka bashkia në administrim, neve, klubin e futbol Tirana. Bashkia është akcioner kërësor. Së si është punë të që nuk e di. Të që pritët që të bëhet privatizimi klubit, të amonin donatorë dhe në paguj neve. Na japin rogat. Si ja bëni, pasi keni më shumë se 5 muaj që s'keni marrë rogën? Me borgje, merë borgje atje, po mirë që po merë, po kupe e la. Kjo është problemi, se dim që të bërë, po presim e 2 ditë, edhe to thonë që s'ke ma, posu privatizu klubi, nuk keni marrë roga. Kështu është, nuk e ditë shi, që zhjetë dhe marrën bashkia. Edhe ju prej më shumë se 5 muaj nuk e keni marrë rrogën. Jeni ankuar, keni marrë një përgjigje, pse këngërç? Marrë përgjigje një me këto, në për televizionet, me i gazeti kemi dërguar dhe letër kryetarit bashkisë, sa një të përgjigje, këtë dimë në qëtë. Tani të presim të privatizohet me gjitha të, për te ironisë që ne e bëjmë me tjetër këndjo ma ta që vinë dhe ankohet. Ishte shumë e tmeshme, sepse nuk është se ka ndonjë rrogë të madhe që hajde dhe po i mungon një pjesë e rrogës, sa nuk po i del buxheti që t'ja japin, po mirëmbajtje, pastrues të thjeshtë, etj, etj. Mos të marrin dhe atë një çik rrogë sa mund ta kenë 200.000 lekë të vjetra. Këtë muhabet e kemi neve dhe në parim, prandaj jemi duke e ndjekur si çështje, sepse është historia e atij që ne diskutojmë në këtë emision dhe tallet një miku im. Po e them Eli, i cili thot, më pëlqen shumë kur thua shteti juridik dhe jo shteti drejtës kemi ne, ndërkohë që duhet e kundërta shteti drejtës dhe jo shteti juridik, cilin e kanë pas të gjithë diktaturat, demokracitë, etj. Ligje kanë pas të gjithë. Çështja është drejta. Dhe në qoftë se ne duhet kishim këto të drejta të barabarta në këtë kapitalizëm, pavarësisht se njëri është më i zoti dhe merr më shumë, tjetri më i shkathët merr më shumë, po të drejtat do kishin të gjithë. Në një klub marrin ata që marrin shumë. Së marrin farë ata që marrin pak. Dhe ata që pat janë një pjesë e njerëzve që bëjnë gjithë të punë të tjera, dhe kanë muaj dhe asë një lojtë ardhur e tjetër, vinë vërdal dhe presin, dhe sa në fund farë, pas e kanë trokitur, derë më derë, nga njerë dhe dritare më dritare, erdhën të kalarme. Mirë, dhe ne shkojmë, normalisht që çdo ndërmarje, se dhe futbolu është ndërmarje, tani është. Në shkëtyrë në biznes. Po normal, po e kam vënë re. Ju keni parë që të gjithë ne fukarenj, shpresën e madhe nuk e kemi ke rroga, po e kemi ke skedina. Pa. Shkojmë me ndosim në një skedin të vogël. E unë basim, vemi nesër, kytojmi 500 lek. Po ku? Jemi na pëlqen qyli. Nuk është qyli, më shpirt të aventurës. Ai ke vënë re që shqiptarët kanë shumë surprizës. Ti fusin lekët në një vend që ti shumë fishohen. Këte kanë dhe kinesët. Miqë e kishe. Miqë të alarmit. Ne, si shtam, shkuam tek biznesi që ka një administrator, i cili normalisht, kur shkon një grup gjirimi, normalisht, asë bëhet fjalë që nuk e pretë. Si e zvetë? Do më që ju bënd ditë që ne i shkojmë, dhe se nuk ka njësur sot kjo. Është një histori që ka njësur, ka ditë. Që ke njitur, dhe më tha. Si alarmi. Pa. Dhe nuk përgjigjet,
i kemi çuar mesazhe, i kemi gjithë mesazhet, nuk përgjigjet mirë. Shqyr është një zëdhënës atje. Bënde tentativën e fundit me atë zotrin që e drejton klubin, jo, atëherë morëm zëdhënësen, e cila na shpjegon që është kur të thret qamet. Siç dëgjuam zotrin për parë që thanë, jo po është në biznes ndihmës, në parkim, në këto. Janë dhënë dyqanet me qira, mund fitojnë në lek. Jo, lek nuk ka. Megjithatë pritet për shkak të këtij privatizimi ta ndjekin. Do të mundohemi të marrim telefon zotin Alim Ahmeti. Abonenti kërkuar nuk mund të përgjigjet për momentin. Ju mund të lini atë një mesazh banor. Ashtu si që dëgjuat, nuk përgjigjen telefon, është dita e katërt që ne po insistojmë për të marrë një intervist për mosdhënien e pagave, do të mundohemi këto momente të marrim telefon edhe zëdhënësën për shtyp të klubit të futbolit Tirana. Halo. Përshëndetje, Ivan. Përshëndetje. Si ka luat? Jam Genci Angjellari nga emisioni Alarm, Ora News. Po, Genci, si e, sa bo? Është dita e katërt që po vi këtu të klubi i futbolit Tirana, po nuk po mundem do të kemi një kontakt për një rastin e pondike, për mosdhënien e pagave. Po, disë më kanë thënë ato të zyrës, dhe praktikisht më kanë thënë atyre që të më japin në numër e telefonit tim. Dhe më tha që interesoni të anjit më të që është ideja e pagave tona. Po, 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 dhe pagave, dhe ju nuk e keni marë pagën, me sa... Po, pra, dhe pikërisë, pagesa nuk është dhënë akoma, se nuk mund të bëhet një rritje kapitali për momentin, dhe kam të shqytin që në basë mbedjes me dëshirin bashkian, do regulon të gjitha të batëm, kjo është gjënë asën të djadë, në rastin... E kuptoj. Që, do me thëmë, të pak të në kështu në është shpjeguar ne dhe kështu në është qjaruar ne. Me qita të unë kam të shqytin që në basë mbedjes, do me e patito një vendim që të është gjatë shumë. Ju jeni të varur 100% nga bashkia Tiranës, o? Po, neve, administrata, është varur nga bashkia Tirana. Edhe pse jeni një shoqëri aksionere? Po, po, pa tjetër, pikërisht pa prandaj. Dhe ne nuk të varur nga bashkia, ndërsa donatorët kanë pjesën e ekipit. Jo, unë kësha dhe një pyetje, nuk e dija mund t'ja transmitosh zotit Krenar, përsa i përket fondeve që ka klubi Tiranës vetjake, nga parkimi, nga ambjetet me qira, nga reklamat, por edhe nga akademia. Do më dhe janë disa fonde që janë vetjake, edhe mund t'ju në punë për dhënien e rrogave. Akademia e klubit të Tiranës ka një buxhet të vetin dhe është ndarë, pra funksionon krejt tjetër nga klubi i futbolit Tirana, që dhe sot. Ajo ka të dojnë, me që vinë akademia, shëtën për të mbajtur pjesën fushat e që bëjnë në servitje e fakëmijët, kalamajt, për shëtën për veshët sportive, shëtën për mjetet sportive që nevojiten, tre, dhe katër ka shërbim dhe për të paguar stafin e trajnerëve dhe zëvendës trajnerëve sportive që janë për pjesën e akademisë. E kuptoj. Se këtë ndryshe nuk është një fond kolosal, është një fond që arrin ti përmbush këto kërkesa. Kupton të paktën deri tani. E kuptoj. Po parkimi, ambientet me qira, reklamat që janë në stadium, kam shtypen kanë shumë të konsiderueshme. Po patjetër, po parkimi për shembull është nuk rita nëse si ka vendosur marrëdhënie, po di që është një marrëdhënie nimin për një qimba gafit, e cilë e ka marrë dhe ka rëzulluar këtë për të fillimi parkimin. Në kritan që se sa përqinë do t'i akri e klubi dhe sa përqinë din banë vetë, sepse nuk është nga punë një programa financiarë nga të bura shtypit. Por që ndërsa për ambjendet me qira, ti e di shumir që ambjendet kemi një me qira, s'ke ambjendet me qira. Po, është një lokal këtu poshtë dhe një agjensi turistike, mos ka bëjë. Shikoj, Irvën, ato janë në disa marrëdhënie që janë ndodhur, pra sa të të vi krenari dhe të bëhet fjalë për qira për një kohë shumë të gjatë dhe të bëhet fjalë për një qira shumë të ulët, kupton? E kuptoj. Janë prona, janë quar e si prona shtetërore, të cilat i kanë marrë në dorëzim personat privat për një afat kohor shumë të gjatë dhe një kohë të shumë të ullët. E kuptoj. Nuk bëhet fjalë për të hequr shpenzat dhe shpenzimet administratës apo diçka tjetër. Jo se janë shumë drejtë në administratë, se ka pasë shumë shkurtime, do më dhe kam dhe një numër shumë vogël personash. 22 veta mos ka boja, është administrata. 22 veta. Më pak, ja. Më pak. Të më dhe në kam përshtyven, sa do të voglët jenë të të ardhura, për qëfar shpenzohen? Po, a e ditë që klubi futbol të Tiranës
pastaj vjen pak prioritete shumë më para hoteli i sportistëve, gjëret janë gjëra shumë të rëndësishme për sa këto tona. Tani, të paktën ju priti. Me çfarë? Ju priti për t'ju dhënë një sqarim, mos e dinte dhe mos më ju prit fare. Shumë të drejtë. Pritja edhe telefonata sot është goxha pritje. Ashtu. Ja, ja. Po, paktën ju priti në thonjë za fare. Gjithmonë, po po. E mund ta kishte pritur edhe në klapa. Jo, jo, e citove ti pak më përpara që folëm në telefon, kështu që ishte unë se mbaj mend. Qartë. Po, e citove. Mirë, nuk ndoshta. Ideja është këtu. Do të mjaftoheshim vetëm me një zëdhënëse. Patjetër. Si patjetër? U mjaftua, ma haqë. Nuk e prisa këtë përgjigje, atëherë e bëjmë dhe një nga e parë. Po nga e para pyetjen, rekapituloj. Do të mjaftoheshim vetëm me një përgjigje që na dha në telefon një zëdhënëse e klubit të Tiranës? Po. E formulojmë edhe një herë pyetjen. E formulojmë, dakor, po. E vrava sot. Se nuk e kuptojmë, Armir, ku do të dalësh? Unë jam se... Diana. Si urdhon, po. Alarmi? Alarmi. Do të mjaftoheshim, ë? Më shif mua mirë, do të mjaftoheshim vetëm me një telefonat të zëdhënëse së klubit të Tiranës? Po, jo, nuk do të mjaftoheshim. Po s'ke sorrën do hash pulën, thot populli. Po shekundur. Apo shekundur. Po mirë, edhe e kundur ta qëndron. Kush t'i la ty shprehje të frazeve? Po, logjike. Kush mi la që nese. Mos e bof pikën e hajt. E bof, më bof, s'ka gjë. S'ka gjë, populli mi la. Se mallkon njëri popull, mallkon tjetër ka tani sukses. Po ti nuk di orë ta thua. Jo, po kthemi edhe një herë, edhe një herë. Jemi kjo pjesa jo buk. Po, jo buk. Muaj të tër pa lek. Kuptohet që këto bizneset ndihmëse nuk kanë për fukarajin. Këto janë për klubin. Po do të bëra atë që losu del në terren. Edhe për një çik administratë të lartë, se edhe ata do të rrojnë një çik. Si gjithmonë ha koka këtu. Normalisht pjesa poshtë populli, ka ta mbaj pak fukarallikun. E ka duruar gjithë jetën, po ta mbaj dhe çik tani. Se si kushton që... Ne, tash po, tani po më cakit pyetja, o më mjaftuam, normal që ne shkon dhe ke bashkia. Po pra, jo, jo, të bashkia Tiranës. Po kotë shkon atë? Po kotë shkuam, vërtet. Jo, kotë shkon atë. Po shkuam kotë. E morët përgjigje? Jo, pra, jo. Po të shkon në kotë atë? Po shkuam se do të doshim, po pëse se rëtë të japim përgjigje ne? Po kur të ka pritur gjithmon, që do të presi sot? Gjithmon na pret. Ama na kërkoj atë numrin e protokollit se pastaj e harrojnë dhe ta kesh ti me vete? Na tha mbir një herë shkresën, numri vjen i dyti. Bjerë shkresën, i tamë në lekë, pëse s'marë? Nese, i falenderojmë për dashamirësinë, edhe në thanë, faktikisht në vundën qikë pozit. Tha, nuk e keni mësuar ju këtë gjë që duhet bini letra? Ate në ndjekën. Jemi pranë bashkisë të kryeqytetit për të pyetur rreth problemit të mosdhënjes së pagave për 5 muaj për punonjësit e klubit të Tiranës. Qëndron ngërçi tek institucioni i bashkisë apo tek klubi i Tiranës? Do të pyesni për lidhje me rastin e klubit të Tiranës. Janë ankuar punonjësit të kanë rrogën për shumë se 5 muaj. Ale do një seri me shumë probleme në bashkinë e Tiranës apo tek klubi i Tiranës. Ke informacion apo të pyesë çfarë ka ndodhur diçka? Urrajtis Erdo me të gjohë e qanë shukohë, në gjithë të bëtë kërkesa aty... Po ne, më të gjohë pak. Ne gjithë mënë e kemi zhjetë dhe në emision, gjithë mënë bëjmë kërkesa këtu dhe nuk vjena se dojë përgjigje. Madi kemi të tuar të kabrim edhe Zotin Basha për të problem, dhe ideja është që është diçka që të të sero përna inspektorëve që mund t'jenë nësë kërë që të gjallë në bashkisë. Në më të që në qasë, në të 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 Po ne kemi bërë kërkesa dhe për probleme të tjera dhe nuk kemi marrë asnjë përgjigje. Prandaj është ideja që duhet ti. Ose nuk besoj se ai që merret me që e kam në ambulim klubit Tirana ose këshilli apo dha një inserim që ku qëndron gërç. Jo, unë e di procedurën e kërkesës, po më që kjo nuk ka funksionuar asnjëherë, unë edhe ta shpreh një herë. Okej, pra. Në gori, po në çështë po një diçka për të pyetur. As nuk kthesh përgjigje direkt duke pyetur edhe në presë. Nuk e di tash, nuk e di. Se unë nuk jam fare për këtë punë që po. Jesh një transportues, jesh transportues. Ju po fut dikë. Apo jo. Për mend. Pikërisht. Po unë nuk është se mund t'jap informacion për këtë çështje. A do të thonë se nuk e kam atë informacion. Dhe vetëm ajo që mund të them, që di është kalonin, bën kërkesën aty, nuk e di këtë procesin që ju thonë kanë bërë kërkesë, por gjithsesi vetëm kaq. Vetëm me kërkesë. Vetëm me kërkesë. Gjithmirë. Gjithsesi,
Ky klub ka edhe të ardhurat vetjake që vin nga ambientet e lëshuara me qira. Për balë nesh është edhe një parkimi cili është i lëshuar me qira. Reklamat që janë rreth e rotull këti stadiumi dhe në lind pyetja. Këto lek, ku shkojnë dhe për çfarë shpenzojnë? A të thash mos shkojnë? Jo, s'më the. Dë shkoj. Mos shkor trim. Dë shkoj se jam. Po shkoj Genci. Po mos shkor trim se të fol me bashkin, o trim. Je të fol keq, o të shumë. Na do etika. E do etika. Po ç'a etika? Po kush je ti ore para bashkisë? Jo. Po kush je ti? Para bashkisë un jam qytetar. Brenda nuk e di. Ne shkuam dhe i kërkuam normalisht informacion dhe ata vërtet na vuan siklet si çdo Diana. Ai nuk e mësuar ka gjë. Për letrën. Birdi letrën tha që mos merrni përgjigje tha, normalisht. Si birdi letrën? Po si të qoftë, përgjigja u mor në farë mënyre, pasi duke gdhir dita djeshme, ose më sakt, fundi natës par djeshme, i dha një zgjidhje dhe do privatizohet, urojmë që të zgjasin procedurat sa më pak, sa më shkurt. Nuk zgjat shumë të bashkia. Jo, ke bashkia, privatizimi. Aha, okay. Që ti marrë ato lekë. Tani do t'jemi në një histori vërtet shumë të dhimbshme për atë që përfaqëson. Shumë herët, 30 ca vjet më parë, një djalosh ushtar humbi jetën në mënyrë aksidentale. Diku shtin e vret pa dashje, kuptohet, në mënyrë aksidentale. Për këtë ngjarje, se kishte shtet atëherë, thonë kështu, po kishte shtet. Kishte rregulla, shteti i lidh pension edhe nënës së të ndjerit. Për 30 e kusur vjet me radhë, kjo zonjë ka marr atë pension. Dhe nuk ka shkuar mbas asnjë procedurë tjetër, ka marrë këtë pension. Por atë 3 muajsh, ja pret shteti. Në moshën 84 vjeçare, zonja detyrohet të ngeli pa bukën e gojës, pa asnjë lloj të ardhurë, sepse nuk e dim të ndjekim mankesën që ka bërë një njeriu saj. Ne kemi këtë hall në mamës teme. Neve nga det vlaj, vitin 1977, shkete për qenë, 45 vjetë mama ime merë pensionin e qunit, gjysë pensionit, qunit e ka lidhë shteti, qeveria se kohë, bom, sot e 3 mujë mama ime së merë pension, ne i doshim të lidhëshim edhe kempin validiteti, se mama ime i ka ra për lidhë, edhe ka nëjë trupi gjithë. Vajtëm këtë doktorët e Durësit, edhe në thonë, bu një skanërin, një bëmë skanërin në kokës. Edhe pastaj në thonë që jo, kjo procedurës gjatë 6 muaj. Plus që do dhe 600.000 lekë, gjenjë që të vazhdosh. Me pa mundësi, edhe mamës më televizin, me qua nisë, mamë ka nërime, edhe me gjenjën financiarën, edhe thamë për majmë vetëm këtë i kënë me lekë që merë për pensionin. Për fatë kejtë këta në hojtë në dhe pensionin, të ashtë ne ju e drejtu mjuve, kemi shku në Durrës, kësë sigurimet, kemi shku në Tiranë. Qëpër në ta në ta në punësit ati, pësia kanë hequr, me qëpër motivacionin? Ta e thonë që dë verifikohet nga vjenë, nga ka prejadhin pensionin, nga vjenë. Ne i thamë që vjenë nga e merë ka quni, se vra ushtarë. Kërëparti, shku në kërëparti plash, tjetë ushtri, kërëparti ushtërak. Në të numërën librezës që është i vlajtem figurojë person tjetër. Shku në vajtën Tiranë prapë, nuk në japin zilje. U dëdërumë, kam ndjekë, shumë ndjekë emisionin e juj. Ju ty si Arjana, si Ermirin, Dejanën, për natë ndjekë. Edhe kam pa që ju keni kryë shumë halën njerëzve. Edhe marrë guximin, thash, vetëm të në do i drejtohëm, se kush nuk në zhjithë probleme. Ishte tamam një fat i keq, dhe si të mos mjaftonte, vjen edhe surprize që para 3 muajsh nuk kam më të lidhur as pensioni. Mua më bën habi një grua 84 vjeçare, që i pritet çdo e ardhur. Dhe normalisht, pa pavarësisht se mund të jenë situatat, ka një shërbim social, ka ky shtet një lloj dëmsurie. Dhe në qoftë se ndodh kjo dikush duhet të interesohet. Se ajo nëno ka dhe një problem që është gjysmë e paralizuar ose më saktë nuk lëviz dot nga shtrati, pavarësisht se ka diagnozën, nuk lëviz. Dhe sikur mos ketë njerëz
që interesojnë, ta, afërmos si qemi në akoma solidar si popull, ajo mbaron aty në shtrat ku është. Kaq. Pra duhet se s'bën dikush që të kujdeset. Të kujdeset, morë të interesohet. I pari do të ishte shteti, u ndërprej kjo me çfarë duhet të gjozoj. Nëse historia nuk mbyllet, jo, vazhdon. Jo, nuk mbyllet. Alarmi mastiç në pjesën e parë, mastiç do dihet edhe në pjesën e dytë dhe gjithmonë ne do të shkëputemi vetëm për pak publicitet, mos u largoni, kthehemi pas pak. Jemi në një temë delikate, në fakt është delikate për çdo njeri që është human. Flitet për një grua, për një nën 84 vjeçare, e cila 30 vite më parë i humb jetën djali aksidentalisht ndërkohë që ishte në ushtri. I kishin lidhur një pension dhe para 3 muajsh pikërisht këtë pension ja kanë prerë. Miqt e alarmit, mua më vjen jashtëzakonisht keq se do të bëjmë pakës ironi. Ndoshta do të vendosim dhe buzën në gaz dhe ne dhe ju, por jo për fajin ton, po për fajin e këtij shteti. Kur themi shtet, është çfarë përfaqësohet që kur ka lindur si shtet 102 vjet më parë ky shqiptari, edhe më gjynafti bijem shumë atyre përpara, po sa vjen, edhe më gazmor bëhet si shtet, më humorist bëhet si shtet. Dhe humorin e bën pikërisht me shtetasit e tij. Kjo zonjë nga viti 77 që i ka ndruar jetën i birë në mënyrë tragjike. Pra, një djalë i ri, 21 vjeç, vritet duke bërë ushtrin. Aksidentalisht, ka shumë drejt Dajana, aksidentalisht humbi jetën. Për 34 vjet i bie, apo jo, pa. Ka marë pensionin e djalit të vrarë. Për 34 vjet. Pa ndërprerje, muaj për muaj. Ndodh që ne shkojmë dhe kërkojmë informacion për këtë të ndjerin, për ushtarin e vrarë. Këtë deka ushtarake të ushtit. A ti që informacione kemi? Që informacione? Vërtetojmë se shtetasi filan, i datë lindjes 56, nuk disponojmë të dhëna për shërbimin ushtarak. Do me thënë, i ndjeri, që është vrarë në kryet e tyres, duke kryer ushtrin, deka ushtarake të ushtit nuk e ka patur fare ushtarë këtë. Po pse e kanë dhënë lekët për 30 e sa? Hajde gjeje 34 vjet. Kush bën humor në këtë vend? Si jo, se thonin e herë sa gallatë, sa humor. Kush bën humor në këtë vend? Një nën e zhuritur, 34 vjet ka marrë pensionit të djalit të vrarë në ushtri. Dhe shkojmë në ushtri, në degun ushtarake, dhe ky nuk rezulton të ketë qenë ushtar fare. Nëse, ne shkuam, realizuam me kamerë të fshehtë, ta ndjekim. Kemi arë për një problem të kësaj zonës. Kam ka vrat laj u shtarë, vitin 77, dhe duj... Ka për të marë pensionin mama. Edhe e do i vëtë të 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 në kam fjollë, të bërim shëfërore. Pa, ka dhe gosë rakë të në. Pa. Që e ka kryo të zonë. Që e ka kryo u shtri. Ju, keni si procedurë? Kjo të një, këto zjetë procedurë atë dhja. Procedurë dhja, dhe të në të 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 Dhe më shpejt, dhe shkosh në Tiranë, se ty më pasesë duhet urgjent, shumë shpejt. Pa? Dhe shkosh në Tiranë, ke shkollë bashkuar dhe aplikosh atje dhe marrësh përgjigje. Atje dhe marrësh përgjigje. Përgjigje. Një sekondë, ne kemi një përgjigje nga ata. Dhe ata na thonë që... Në aplikon një durë. Jo, si bujme shëqërojnë, ata në aplikon një në durë. Kurse ata thonë, vërtetojmë se shteta si... Me shtetë se vede? Nuk disponojnë të dhëna të kryre se shërbimit të shkarak. Nuk është marrë pensionin nga viti 70 ca, deri tani, në nëna e se ka marrë pensionin. E ka kry kjo ushtri? 2 vjetë të 3, i ka kry. 2 vjetë të 3, është vranë ushtri. Vite në 3, se ka kje 3 vjeqarë. Po është marrë kjo? Në Tiran. Kjo është në Tiran. Po një të gjithë 2 vjetë të 3. Po ja, e ka kry ushtri, si ka mundësi. Ja ku ke librezën, shikoj pak. Librezë, po këte kem registru. A, ke registru të të? Pa. Ka një... Po vlajemi. Vlajemi. Pa jetë apo ushtri? Si bëhet është? A që bëhet 2 vjetë në qërën plusjës? Nuk e kanë gjithë e ti. Po tani si bëhet? Se mama ime ka 35 vjetë. Librezën të marrë të pjekanë? Po, ja ku kjede librezën tjetër të pensionit të nënës, që ka marrë gjithë gjithë e kohë, nga kur ka vdekur ai deri tani? Në librezën në Sarajeve, në këtë vëtë të njëmë, edhe i përdoj që librezën është regjistru me që e ka kryt ushtrin. Jemi të kjo pjesa që është gjithmonë në tekst. Jemi pa tekst. Më falë, unë do t'ju sugjeroja të gjithve, pa mërësi se
ishte një gjë që duhet ta bënim ne, por secili në shtëpi që ka kohë dhe nge, ti shkruaj gjitha këto histori dhe ti lër se më vonë nuk do ta besojë njerëj. Tamam, nuk do. Nuk ka për ta besuar njerëj që një nën, pra kur të vendoset edhe këtu, ai që ne quajmë shteti drejtës, kur Shqipëria mori këtë statusin për shkakun, po shkoj të ta notarizoj që të bëjmë këto veprime, që të bëjmë euro. Do i themi nipërve, në qofshim gjallë, po do i thon fëmijët tan nipërve. Do të thonë, diçka ka ndodhur një herë. Ishte një nën, moshën 84 vjeç, i ndërprerën pensionin. Oo, do thotë do talen. Si, sa fantazi ka. Tamam, sa fantazike. Po si doronte ajo nëna? Pyetja e parë. E dyta, do i thon, është një person për cilin janë paguar 34 vjet nga shteti shqiptar, 100 dark me 100 dark, legët e pensionit sepse është vrarë në krye detyrës në ushtri. Dhe ti shkon në ushtrinë shqiptare dhe nuk e gjen që ai të qenë ushtar. Këto duhet i shkruajmë, ti mbajmë shënim, sepse do i duhen historisë në mos për të shkullur flokët dhe për të renditur shtetin, të paktën të bëj humor dhe ta ketë parasysh si precedent. E lëm këtë pjesë të humorit që bëhet në shtetin tonë. Tani shkojmë interesohemi për të zgjidhur hallin e zonjës. Pra, është një hall i zgjidhur, po themi brenda pak është zgjidhur dje, brenda pak orëve miq nderuar. Nga ankesa këtu. Paktën pas ka një fund happy end, një fund të lumtur se. Pasi shkuam, ishte edhe një problem tjetër që ajo punonjësja tha, një sekonda se ka ardhur dosja zonjës. Po ku shkuam një herë? Në Durrës. Po ku? Në institucion. Se në Durrës ka dhe det. Po, në det. Shkuam të mbytemi. Se mbyti nga një herë ku të mbytem unë me këto halle. Mit. Po pra, unë shiqyr që s'pas kam ardhur me ty. Po ti shiqyr që s'e mbyt. Fyqja jo, mos së zot. Ku të përfundosht me umytur? Shkuam pra të sigurimet shëqërore. Në Durrës pra. Në Durrës, okej. Okay. A, shtu. Edhe ikëm me furgon se vazhdojnë akoma këtë treni. Urës, urës. Me furgon, në urës. Shkojmë të sigurimet, tha, për një sekundë se ka ardhë dosja zonjë. A, ta digim. Ça nëse më s'ka zonja me televizionin këtu nesër. Mos i lini njerëzit për nesër, do zgjidhem më sonë. Do të dosja. Ka e ke hedhur në sistem, kjo është dosja. Ti e ke ka zbrit sistem të uta dhe është hedhur është në kitar plak. E ke në rregull, s'ka merr pension në çdo moment, e ke. Jo, do të shkoj. Që sot, shko ke mendime njerëz dhe ta shikoj në sistem. Ja, do të shkoj. Nargje, po dosja. Po ke parti ka qenë? Po mi non sot nark me kartë identiteti. Po sa shëto tani 3 muaj. Po mi pra se ne në maj ka fillu hedhja në sistem online, po nuk është vetëm një. To janë dosje me probleme sepse duhet paraqisin kartë identiteti këto. Edhe sot nuk e ke kartën identitetit. Sepse kur ti vën sistem kish për vitesa. He, të shej ka hedh vetë këto, e kanë gjetë nga gjendja civile. Është marrë nga gjendja civile Nidi ose nga instituti sa ato komunikojnë me regjistrin kombëtar, edhe është bë hedhja. Edhe ne kur një dosje është e pahedhme, qytetari shkon në arkit, thot ajo që luftë të delemri, se nuk delemri këtu. Vjen qytetari në agjensi, do zë fotokopin e kartës, edhe ne bëjmë hedhje. Nuk e di pse pas ke shku kaq gjatë ti nën. Po pa, po vet gosa tani para gjeri para ju, shta ti është hedhje. Tash i jemi, po dje, ku jemi? Dje ka zbrit dhurata këtë që është. Dhurata sta qen po. Edhe sikur dje, ti pa dje. Ah, pa dje. Do me thënë një shpresë e mirë. Këtë do thoja që u kënaqë aq shumë që po shko në vijën e vet, në rrugën e vet të zgjidhjes dhe për mirë. Ky e di pse jam i gëzuar. Zonjës dhe i nënës, sepse sinqerisht do isha pikulluar shumë që përveç humbjes së djalit, që është e paharrueshme dhe e pazëvendësueshme, pikërisht në moshën 84 vjeçare mos kesh më as të ardhurë, ndërkohë që je në shtratë dhe ke nevojë për kujdesje. Qartë. Dhe unë atë entuziazëm që e pata se kur bëj llogari kam 25 vjet pune, avash avash po vjen pensioni.
dhe kur pash që u zgjidh sot kjo histori, them, po të kemu nesër në hall, do them, që sot, shqyqyr që u zgjidh. Prapë të shove të hallet e tuja. Këtë mija, për të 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 po mas e së dojt alarmi atëhere kur të jemu në atë moshë. Do vazhdoju, në dhe kur dalisht i pensia. Po me ti dhe një shok umën, dhe si Oprah në Amerikë, dhe kishë programin tëmë, edhe unë do vitë të ankojmë, do të shtë lutem, zotria të mbaj radhën si gjithë qytetar dhe tja, se të njo. E di kushe, po. Kështu jam unë, kështu je. Nëse do e meritosh, kështu do jem, unë jam e drejt. E, pra, ja, pas ka, ma e qik hatri, mi ishtë alarmit, pastaj, më vonë, pra, në basë kësaj skene dhe situate. Ne biseduam me shumë dashamirës si me punojësit atje, edhe ata shumë dashamirës për të zgjidhur si. Do, ajo që ne mendojmë është mos koordinimi, pra veprimi aty në teren, këto shërbimet socialit komunitetit, bashki komunit, tjera, që të merë me këto gjyra. Se në zyrë, kur shkuam, zgjidhe na e dhanë, leta ndjekim. Mund në e prindojnë detaj se përse shvonuar ka shumë marja këtyre lekëve? Atëherë, nuk është rasti i parë i zonjës, ka disa rastet e tjera të cilat në momentin kur pensionet ka kalu në sistem online, nuk figuronin në sistemin e gjendjes civile. Dhe për këtë arsye janë pezulluar ose janë vonuar në pagesat e tyre. Në momentin që zonja ka paraqit kartën e identitetit, është nxjerr dosja, është bërë sistemimi i gjithë veprimeve në sistem dhe ajo mund të shkojë fare mirë të tërheqë lekët pasi janë është gjithçka gati. Ndërkohë, ju vëzoni me që se jeni këtu dhe ndodheni, e keni sjell kartën e identitetit tuaj gjatë kësaj kohe apo çfarë ka ndodhur? Jo, s'e kam sjell. Ndërkohë zonja pretendon tani që as nuk e ka sjell kartën e identitetit, dhe ndërkohë çfarë ka ndodhur? Keni marrë ju verifikim nga gjendja civile vet apo unë e di që ka ardhur një person ose nga agjencia ose nga posta, nuk e di, dhe ka sjell të dhënat e zonjës me numrin e kartës së identitetit. Ndoshta është punojësja e pensionit në Shijak apo në Shijak, patjetër. Po ndërkohë pse nuk ka ndodhur le të themi brenda muajit të parë ose muajin e dytë kjo gjë, por është vonuar kaq shumë? Është paraqitur, nuk është se ne kemi penguar personat. Sepse ka raste që personi nuk është mund të ketë vdekur, ka probleme të tjera, ka probleme që është regjistruar nga gjendja civile, pasi mund të ketë ndruar në shtetësi dhe ne këtë nuk e dimë. Në momentin që personat paraqiten me kartë identitete me gjitha dhënat e tyre, atëherë ne bëjmë gjithë procedurat. Ka kërku kartën e identitetit. Atëherë kjo është një mungesë informacioni, unë nuk e di për çfarë. Nëse di se kush. Arsye, me gjatë ne kemi sqaru pak a shumë njerëzit kur kanë shpion në për qëndrat paguse, që në rrasën mos gjëndjes së personit në sistem, gjëm e parë që duhet të ishe bërë ishe një certifikat ose një kartë identitetit për të verifiku këtë person, është apo jo i kaluar në portal. Në po juve keni ardhë në një herë këtu të kjo institucionit dhe ju kanë thënë se duhet karta identitetit? Jo, së në kanë thënë. Ke ardhë apo jo? Kemi ardhë, për jo këtu sipër, kemi ardhë poshtë, sipër, jo? Edhe në kanë thënë që do shkoni këtë reparti ushtarak. Se mama ime merë pensionin e djallit, që o vra ushtar. Shkun këtë reparti ushtarak, nga reparti ushtarak në pleja për kemi shkun Tiran, pra na jemi së rolla tjerë, dhe vendosëm dhe marë te emisionin e larë. Këtë më zgjidhë këtë problem. Okay. Tani, ju e thate dhe vetë pak më pare që ndoshta ka qenë një mungesë informacioni, apo jo, por leti lanë për te i të gjitha këto. Tash më zonja e gëzon të drejtën për ti të rrequr këto muaj që ka humbur. I ka të gjitha të gatshme. Ajo nuk ka humbur absolutisht asnjë gjë, sepse ka marrë. Ti ka marrë 3 muaj, ja. Por i ka gati, mund të shkojë ti të rreqin çdo moment. Pra nëse tani ne nisemi shkojmë në zyrën postare i të rreqim gati, po. Tamam për urrës me marr një haber të mirë. Ah, dhe ja vleti. Ja vleti, mirë, po puna është që ne, që kemi thënë, që shenjtorët e misionit kemi shën Tomaj. Pa e vendosur gishtin në plak. Nuk dhe pa e bërë plaga, oh! Nuk besojmë. Dhe gjbëjmë. Gjbëjmë, arë mirë gjbëjmë. Shkojmë Shijak. Ne interesonim. What? Po, nga Durrësi në Shijak. Nga tha zonja atje që janë lekët të në Shijak. Pa. Po, letë janë. Pse nuk shkojmë në i marë? Po pse nuk shkojmë pra te posta? Po shkojmë ka posta, që po përpite. Qo, pa një letër mund në posta. Jo letër, jo. Lek, gjitha. Po mi pra letër. E kisha për lekët. A, për lekët. Mos e thu. Për lekët ne shkuam mu në post. Po mu në post aty, të Shijakut, nuk ishte lek. Jo, dhe më lekët janë. Se ti e nisë me entuziasëm është zotri, edhe ta pre të hovin në mes. Janë më teori. Lekët. Teorikisht dhe praktikisht janë. Po pse si ishin te posta? Po jo, ke posta janë. Po pse si morëm? Ka pra pse. Ja, sot me ke kushtuar në pritje. Që ka pritje 1 milion dolarë që. Tani duhet të vi një nipi nënës,
i cili e përfajson, që të viti mari, legët ke posta, me gjitha të, me gjitha të. Derisa leku e erdi mu në post, pa. Derisa legët janë, derisa që është ja u zgjidh, pa, mori, zgjidh tani duhet me... teknikisht të shkoj e zotria me i kartë identiteti, edhe ti tërheqi, dhe normalisht, do marim zgjidhet, miqë ndërruar. Ta ndjekim, bashkë me falenderimin e të interesuarve. Mishë të misionit alarm në fakt pas drejtorisë të sigurimeve shoqërore të Durrësit, ne erdhëm pranë postës në Shijak për të bërë tërheqjen e lekëve apo jo. Pa. Morëm komunikimin nga zonjat që punojnë në filialin e postës se në fakt lekët për të tre muajt ndodheshin aty apo jo. Po, ndodheshin. Faleminderit juve, emisionit alarm, ju e di për në ju, se në zgjidhët problemin, se ndryshe ne s'marrëshim punë. Faleminderit shumë. Ju gazetarët, gjithë televizion ju. Zoj, ne nuk pa të mundësi që t'i tërheqim sot këto lek, pasi në fakt duhet t'jetë nipi juaj, ai që ka autorizimin për t'i tërhequr. Por morëm, le të themi verifikimin dhe përgjigjen se tashmë nuk ka asnjë pengesë për marrjen e këtij pensioni. Faleminderit shumë. Unë uroj që t'i merrni dhe nënës suaj uroj të shkuara. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Çfarë ndodhi realisht ju pengua kjo çështje për 3 muaj? Ju vet çfarë kuptuat? Unë kuptova se më hoqin fare. Sot, mas 35 vite që mori mama pensionin, sot më heq. Sot ja ka nevojë më shumë se është me panelina. Ata nxorën një pretendim që certifikata ose më saktë karta identiteti. Jo, asi jo si që ata vetëm ndoshin, asi jo si që vetëm mungesa vetë aty, nëse ne kemi 3 muaj që vim poshtë lart. Ju nuk nërvit, pra ja, ju nuk shuat ati një kartë identiteti, apo jo? Jo, shumë kartë identiteti, po vetëm se kamerat, bon punë. Usë kësë jam fut në herë ati sipër, asë herë nuk në lene e mu fut sipër. Nuk. Në pa në kamerat sot, falem njerit për jush, se zgjidhja, problemi jem s'kishe zgjidhja. Siren s'ka? Po, t'ja shofim gjyren legve, si ta di zotrisa parën 2-3 netësh? Që shkoj dhe morë 8 milionëshin. Tani, të shojmë që zonja, që të shojmë zonja, që gjanë nësështë e paralizuar, po të shojmë që të pak të në shkojnë lekët, shkojnë hakat e gizoti, që të knaqin i damam. Kur takimi në gjyrën e lekëve, me njëherë do t'i bijem serenës cila do qofë në gjyrë atyre. Po, po, jo, mirë tani, do përnë mirë të kishin gjyrën e dorë, më këta? Dijin ato 50 dhere tani, gjyra vjollë më pëlqen mua, gjyra vjollë. Më pëlqen shumë. Gjyra e kuqe shumë i ngjan. Është e veçantë. Kemi përritur në fund të emisionit alarm të dashur miq. Sërish nesër bashkë këtu në orën 22. Mos se harroni asnjëherë vetëm për botrorin. E pse të me presion këtë? Ka filluar të më pëlqej 22, se si jam 2 dysha. Okej? Okay? Po, atëherë. Dakor, do një 20 vjeç dhe ti si më 20 vjeç dhe të vjen nat. Jo, s'ka, unë jam 2 nga 20, edhe i qikusur, bakshish. Dhe nesër, keni edhe një transmitime në Channel 1 në orën 25 minuta, pra dhe mos e harroni, në kushtin e 0679-20-00031, vetëm SMS, mund silni me mesaj halin tuaj, mund të parashiteni këtu në ishki në studio rruga Aleksandr Mojsiu, ose mund të dërgoni një email në alarmet@viznews.com. Deri nesër dhe jo vetëm, kalofshi sa unë. Nothing here.